Lezër dhe motra. Kërkesa e liderit të BDI-s që një shqiptar të jetë kryeministër gjithnjë më shpesh po përsëritet dhe tashmë vendoset si kusht, me të cilën integristët paralajmërojnë se do të negociojnë për formimin e qeverisë së re. BDI-a dhe kësajere do të jetë partia e cila do të vendosë për formimin e qeverisë së re. Këtë e deklaroi Artan Grubi në emisionin Klik Plus në televizionin 21. A i tha se LSDM-ja dhe VMRO DPMN-ja do të arrijnë rezultatet e përafërta, andaj ajo partia e cila do t'i pranoj kërkesat e tyre, do t'a formoj koalicione qeveritar. Si pas anketave, do thot në qofë si i referohemi, do del shifet në fakt që vota e Bashkimit Demokratik për Integrim do jetë përsëri përcaktuese për formimin e qeveris, me sa duket dy partit politike maqedonase do dalin shumë afër njëra me tjetra, në mund të jetë dalimi një apo dy deputet, dhe asnjëra nuk do ketë mundësin që ta formon qeverin pa numrat në kuvent të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe kjo është një mundësi e arta përsërisim atë që kemi bënë në 2016 me proceset kyçe për këtë vend, po tashmë me pozitat kyçe të këtij vendi. A do ta pranoj LSDM-ja kushtin që ditëve të fundit sa MZ-shëm e parashtron Ali Ahmeti, që ulësja e kryeministrit i përkas BDI-s. Për sekretarin e përgjithshëm të partisë Lypço Nikolovski është jo serioze që të prononcohen për çfarë do lloj kushtesh. Gradianit udhëluçuat i gradianit të davat mandat. Mandat ni tu dava Artan Grubi, ni tu bilo koj drug političar. I nikoj vo ime na gradianit ne sme da ucenuva, da zakanuva i da uslovuva. Ki mislam da je neseriozno v ovom moment da se zbori za bilo kakve uslovuvanja, možnosti ili sve to ono što kako tema se otvara vo javnost. Kërkuam qëndrim edhe nga opozitarja VMRO DPMN, por nga atje na than se lideri i tyre në mënyrë praktike mbrëm në deklaratën e tij pas takimit të komitetit qendror të partisë e ka thënë qëndrimin e tyre. VMRO DPMN jasem beshe ushten pre nekoliko meseci ko je kandidatot za premier, to sam jas, neli sada samo pretpostavljam isto tako go nominiraše gospodin Zoran Zaev, tako da evo imame trojca kandidati, doduše imeto na tretjo se ušte ne smo ga slušnale. Porosinës është koha për kryeministër shqiptar Ahmeti e ka dërguar në shënimin e 18 vjetorit edhe me limit të BDI-s. Ai atëherë tha se qëllimi i ardhshëm pas zgjedhjeve është që të zgjidhet kryeministri i parë shqiptar në vend.